Nga gjeshtë një bashki në të gjithë vendin, partia demokratike e drejtuar nga Enkele Dali Bej e kanë zirë kandidat në vetëm 16 për tyre për fshirë kërë qytetin, ku gara është e fordë dhe një numëri vogël votash mund të bëjnë diferencen mes kandidatve. Nërsa fati i registrimit është drejtë skadimit, Dali e ka vendosër të kandidoj në Tiran, në Roland Bacon. Një nga qështë dhe për cilat është diskutuar, ka gjemë pikërisht edhe përcaktimi i kandidaturës p Si pas regulore tona, kandidatura për tiranën e partijës demokratike është zoti Roland Bejko. Grupi Mjali Bet kanë zirë kandidatë dhe për bashkit më Poliçan, Policjan, Kuqov, Kamës, Elesh, Kruj, Dibër, Dimal, Librash, Dëvor, Korç, Saran dhe Mirdit. Një dhe shëqyruar edhe me debate ku deputetja Jori Datapako ka kërkuar që të mësë ndjerën kandidatë për kretarë bashkish, asë si pasaj kandidatët të dalë nga procesi primareve janë kandidatë demokratë. Unë jam kundër kandidatëve për kretarë bashkit të tjerë nga opozita, për më tepër në Tiran, Durus të Elbasan. Për e partis në bazë është shumë, e sidomos në Tiran, dhe zdo gjë e tilë thjesht si do të apërkeqësond, Më duhet të mendojmë për emrin e PD-s, për, për logon dhe duhet ta mbrojmë atë, të ngrihet e jo të rrudhet. Jeni duke vepruar gabim, po e zvogloni PD. Na lejoni të fokusojmë energjitë në listat e Këshillit Bashkiak dhe të emri e subjektit Partia Demokratike. Sot në mesnatë përfundon afati për dorëzimin e këqizë dhe të emrave të kandidatve për kërëja bashkjak dhe listave të kandidatve për këshillat bashkjak për subjektet politike që do të, të marën pjesë në, në zgjede të 14 majit.